Në vitin 2020 u proceduan gjithsesi 73 punonjës policie në të gjithë vendin për kultivim të lëndëve narkotike. Në raportin vjetor të publikuar nga Shërbimi për Çështjet e Brendshme dhe Ankesat, rezulton se në vitin që lan pas, 30 prej tyre u hetuan nën mas arrest në burg dhe pjesa tjetër me mas më të butë sigurie. Krahasuar me vitin 2019, numri policëve të arrestuar si të përfshirë në kultivimin e drogës është rritur. Vitin e kaluar, u prangosëm 15 efektiv më shumë se në vitin 2019. Nga 73 oficerët e proceduar në total, 24 janë në nivel të par drejtues dhe 29 në nivel zbatues. Ulje të besueshmërisë që qytetarët kanë ndaj policisë vërehet edhe në këtë raport. Rezulton se gjatë vitit 2020, pranë SHÇB-s, është kryer vetëm një telefonat ku qytetari ka denoncuar një efektiv policie të lidhur me trafikantët. Numrin më të lartë të ankesave e mban mosveprimi uniformave blu për çështje të ndryshme. Janë regjistruar gjithsej 388 telefonata. 308 qytetarë të tjerë kanë kërkuar hetim administrativ për efektivët. Numrin më të lartë e mban policia rrugore me argumentin se kanë vendosur gjoba të padrejta. Ankesa nga qytetarët ka pasur edhe gjatë kohës së pandemisë. 103 persona kanë kërkuar hetim për policët, me pretendimin se janë gjobitur padrejtësisht. Sipas të dhënave, numrin më të lartë të qytetarëve që ankojnë për efektivët e mban Tirana, duke u pasuar nga Vlora dhe Durrësi, më pak në qytete të tjera. Aktualisht, SHÇB-a ka një punë të vështirë për të identifikuar dhe çuar para përgjegjësisë çdo efektiv që lidhet me krimin. Pak ditë më parë, kryeministri Rama bëri një ultimatum ku i la 100 ditë kohë drejtuesve të policisë për të nxjerrë para drejtësisë të inkriminuarit apo të korruptuarit.